Të nderuar deputet të Kuvendit të Republikës, të dashur qytetarë të Kosovës, e nderuara kryetare e Kuvendit dhe një herazi ushtruese e detyrës Presidentes të Republikës Kosovës, zonja Albullena Haxhiu. Sot kemi mbërritur në fund të afatit kushtetues për zgjedhjen e Presidentit të Republikës. Zgjedhja e Presidentit është vendimtare për vazhdimin e funksionimit me kapacitet të plot qeverisës të Kuvendit si dhe të institucionit të Presidentit. Dështimi në zgjedhjen e Presidentit e dërgon vendin në zgjedhje të reja, të cilët duke përfshirë ato lokale vitin e kaluar, do të ishin të pestat me radhë brenda 16 muajve. Pra, pothuajse çdo stin të vitit do të kishim zgjedhje mesatarisht. Zgjedhjet e reja padyshim që do të frenojnë punën e qeverisë, do të pamundsojnë praktikisht Kuvendin dhe Presidentin, duke vonuar edhe progrese në çdo sektor të jetës shtetërore e shoqërore. Prandaj në përputhje me interesimin e qytetarëve dhe me interesin e përgjithshëm publik, do të flas për këtë çështje sa më qartë që di e mundem, ashtu që asnjë njeri të mos arrijë të keq kuptoj apo të keq citoj. Së pari, janë bërë 75 ditë, pra 2 muaj e gjysmë, që nga krijimi i qeverisë së re, pas zgjedhjeve të përgjithshme të parakoshme të 28 dhjetorit të vitit kaluar. Rezultatet e zgjedhjeve u certifikuan me 9 shkurt, ndërkohë vetëm 2 ditë më pas, me 11 shkurt, u konstitua Kuvendi me zgjedhjen e plot të kryesisë dhe u formua qeveria e re po të njëjtën ditë. Ato 2 ditë ndërmjet certifikimit dhe konstituimit ishin të nevojshme vetëm për procedurë. Nuk kishte në fakt asnjë vonesë. Po e filloj me këtë me qëllim dhe vetdije, sepse akuzat se lëvizja vetëvendosje me partnerët e saj ikën nga përgjegjësia nuk janë vërteta. Nuk ka pasur as në mars të vitit 2021 dhe as në shkurt të këtij viti as një vonesë, as një ngurrim dhe as një shmangje në marrjen e përgjegjësive për të qeverisur. Sa pos certifikuar rezultati, është marrë përgjegjësia. Kjo është e matshme dhe e verifikueshme. E kundërta ndodhi, siç e dini, pas zgjedhjeve të 9 shkurtit në vitin që shkoi. Lëvizja vetëvendosje me koalicionin qeverisës asë kohë pësoj rënje në ato zgjedhje për disa vende. Kjo rënje u reflektua qysh në ditën e parë të punimeve të legjislaturës së 9, ku bllokua certifikimi i listës së deputetëve, deputet të cilët tashmë ishin certifikuar nga Komisioni Qendror i Zgjedhjeve. Kjo blokad pastaj u zgjerua dhe vazhdoi me blokimin e zgjedhjes së kryetarit parlamentit gjatë gjithë pranverës e deri në fund të verës që shkoi. Blokada ishte njëkohësisht e panevojshme dhe e parsyeshme. E panevojshme sepse vetëvendosja i kishte ofruar Kuvendit kandidatën gruan më të votuar në zgjedhje, njëjë siç ka bërë edhe këtë vit, ku ajo tani është jo vetëm kryetare e Kuvendit, por edhe ushtruese e detyrës së Presidentit. Pra, objektivi që opozita pretendon që ndjek, përfaqësimi i grave dhe i vullnetit qeveritar, vetëvendosja kishte ofruar duke nominuar Albullena Haxhiun për kryetare të Kuvendit. Duhet ta kujtojmë këtë epizod, sepse kryetaria e tashme e Kuvendit, Albullena Haxhiu, ishte propozuar për kryetare vitin që shkoi me 19 prill. 1 vjet e 8 ditë. Para 1 viti e 8 ditëve është propozuar Albullena Haxhiu për kryetare të Kuvendit. Nga ajo ditë deri me 9 shkurt të këtij viti, kur zonja Haxhiu zgjodh kryetare, kaluan plot 298 ditë ose 10 muaj. Pyetja është se kujt i shërbyen këto 10 muaj blokadë. Blokada ishte përveç se e panevojshme edhe e parsyeshme, sepse duke bllokuar Kuvendin, opozita bllokonte edhe vetveten dhe nuk lejonte rrjedhjen e afateve kushtetuese për formimin e qeverisë që ajo duhet ta mbajë llogaridhënëse. Qëllimi i blokadës vitit kaluar ishte për ta dëmtuar subjektin fitues, por ajo në fakt rezultoi në dëm të qytetarëve dhe të shtetit.
E njëjta logjik po ndjeket edhe sot. Për të mbështetur këtë blokadë juridikisht, opozita e përdori dhe testoi deri në kufi gjykatën kushtetuese. Kosova pagoi çmimin e asaj blokade me 2 raunde zgjedhjesh parlamentare, brenda një viti me muaj të humbur pune parlamentare dhe me miliona euro të buxhetit shtetëror të shpenzuara për zgjedhjet panevojshme. Shpresoj sinqerisht që ky mësim i shtrenjtë nga viti i kaluar të shërbej si precedent i qartë për të ardhmen. Së dyti, është rëndësishme të kujtojmë se përse vendi shkoi në zgjedhje në fund vitit që shkoi. Vendi shkoi sërish në zgjedhje pas vetëm 10 muajsh kur u mbajtën zgjedhjet parlamentare, sepse nuk pat vullnet nga opozita për të bashkëpunuar, për të formuar koalicion me lëvizjen vetëvendos. Le ta shqyrtojmë këtë pjesë me kujdes, sepse edhe këtu ka keq informim sistematik e manipulim me të vërtetën. Vitin e kaluar, nisma socialdemokrate, e cila e kishte kaluar pragun zgjedhor bashkë me AAK-n dhe kishte siguruar 3 deputet, u shkëput nga koalicioni i saj, duke sinjalizuar që është e gatshme për koalicion qeverisës me lëvizjen vetëvendosje. Lëvizja vetëvendosje kishte fituar 48 deputet dhe i bëm ofertë kryetarit të nismës socialdemokrate Fatmir Limaj në përputhje me rezultatin zgjedhor dhe me parimin e respektit të peshës politike. Kishte 3 deputet. Ofertën tonë e refuzoi. Pra, 48 deputet, lëvizja vetëvendosje, 3 deputet nisma socialdemokrate, por refuzoi që të bashkëpunojmë e të merremi vesh dhe vendit të japim qeveri. Pastaj, duke qenë se marrëveshja politike ishte domosdoshme për formimin e qeverisë, unë i bëra ftesë po ashtu 2 herë lidhjes demokratike të Kosovës. LDK-ja refuzoi në mënyrë konsistente. Ishin këto refuzime për marrëveshje politike që e quan vendin në zgjedhje të reja në dhjetor të vitit që shkoi. Rezultati i atyre zgjedhjeve ku qytetarët e dhanë gjykimin e tyre demokratik tashmë dihet nga të gjithë. Por para se të kaloj të çështja e zgjedhjes presidentit sot, e konsideroj të nevojshme të flas me kujdes për konceptin e marrëveshjes politike dhe të kompromisit midis partive. Sepse këto fraza janë keq përdorur rregullisht nga partitë opozitare, saqë qytetarët tashmë padyshim e meritojnë një shpjegim të ndershëm dhe të qartë. Marrëveshja politike dhe kompromisi mes partive politike për koalicion qeverisës është gjëja më normale në një demokraci. Por kompromisi në një demokraci duhet të jetë demokratik. Pra kompromisi nuk është pazar që lidhet për të rahatuar figura politike. Kompromisi i vërtet, ai i cili u shërben qytetarëve, ndërtohet mbi 2 shtylla të panegociueshme. Së pari, mbi respektin për rezultatin e zgjedhjeve, pra respektin e vullnetit qytetarëve dhe peshës politike që ata i kanë dhënë secili subjekt, dhe së dyti, mbi përgjegjësinë institucionale dhe demokratike e cila rrjedh nga angazhimi publik dhe nga fakti që je përfaqësues i zgjedhur i popullit. Rezultati i zgjedhjeve nuk mjafton vetëm të pranohet. Rezultati i zgjedhjeve duhet të respektohet. Dhe respektimi i rezultatit nuk është në nënshtrim. Një term tjetër i keq përdorur nga opozita në këtë sallë e jashtësoj. Nëse ka një nënshtrim, ai është ndaj verdiktit të qytetarëve, të cilët me vot kanë përcaktuar peshën e secilit subjekt politik duke përcaktuar edhe sjelljen parlamentare. Pikërisht për shkak të keq kuptimit të fjalës nënshtrim, opozita kompromisin e kupton si nënshtrim të fituesit zgjedhjeve. Kompromisi nuk do të thotë as që fituesi i zgjedhjeve të nënshtrohet kërkesave të parësyeshme që ta atyre që kanë humbur zgjedhjet, por kompromisi nuk është as barabarësi artificiale mes të pabarabartëve nga një rezultat zgjedhor. Kompromisi është marrëveshje që reflekton realitetin e mandatit zgjedhor duke u dhënë të tjerëve atë që u takon sipas peshës së tyre elektorale. Vitin e kaluar, nisma socialdemokrate me 3 deputet sillej sikur të kishte 48. Ndërkohë që Lidhja Demokratike e Kosovës përbuzi çdo ofertë që ja bën.
duke refuzuar edhe takimit. Për ta bërë të qartë këtë parim me shembullin më konkret, duhet kthehem në vitin 2019 dhe të zgjedhjet e 6 tetorit atë vit. Pas zgjedhjeve, vetëvendosja kishte vetëm 1% e përsi ndaj LDK-s. Rezultati ishte i ngushtë dhe situata e ndërlikuar. Megjithatë, lëvizja vetëvendosje veproi menjëherë sipas peshës që qytetarët na patën dhënë, ku e ftuam LDK-n në koalicion dhe u ulëm për të lidhur marrëveshje politike me takime të dendura e negociata të vazhdueshme. Pozitat në kabinetit qeverisës i ndom në përputhje me rezultatin zgjedhor. Nuk kishte vonesa dhe kishte respekt për mandatin e marrë prej qytetarëve. Ata që sot thonë se lëvizja vetëvendosje nuk do marrëveshje politike dhe nuk mund të qeverisë në koalicion, nuk e thojnë vërtetën. Vetëvendosja që nga zgjedhjet e vitit 2021 çdo herë ka hyrë në zgjedhje para se gjithash me koalicion parazgjedhor. Koalicionet parazgjedhore janë formë e ndershme e marrëveshjes politike, sepse qytetarët e dinë paraprakisht se kush do të qeverisë bashkë. Por ne kemi koalicione parazgjedhore që s'po lidhen, por që po dihen që janë koalicione pas zgjedhore. Dhe këtu është një pjesë e madhe e arsyes bllokadës. Pikërisht sepse ka preferenca për koalicione të padeklaruara. Kjo është kronologjia e fakteve. Të tjerat janë supozime e manipulime që njëjtë sikur vitin e kaluar qëllim e kanë dëmtimin sadopak të subjektit fitues lëvizjes vetëvendosje. Të nderuar deputet, të dashur qytetar, sot para nesh nuk e kemi as konstituimin e kuvendit dhe as zgjedhjen e qeverisë. Kosova ka edhe kuvend edhe qeveri. Që nga 4 prilli, Kosova ka presidente në detyrë. Çfarë kërkohet prej nesh sot është zgjedhja e presidentit të Republikës. Zgjedhja e presidentit të Republikës është detyrim kushtetues i këtij kuvendi, jo i një partie, jo i një koalicioni, i këtij kuvendi në tërësinë e tij. Kuvendi i Republikës Kosovës i ka 120 deputet. Nga këta 20 janë vende të rezervuara për komunitetet jo shumicë, ndërkohë që komuniteti shumicë ka garuar për 100 vende. Në ato 100 vende, lëvizja vetëvendosje bashkë me partin Guzo dhe me partin Alternativa ka fituar 57 vende ose 57%. Duke llogaritur edhe vende të rezervuara, koalicioni ka fituar 51.1%. Kjo është fitoria më e madhe. Ky është rezultati më i lartë ndonjëherë në historinë parlamentare të Republikës Kosovës. Kjo fitore u përkthye në koalicion qeverisës të votuar nga 66 deputet. Kushtetuta për zgjedhjen e presidentit kërkon që presidenti i Republikës të ketë mbështetje të gjerë. Rrjedhimisht zgjedhja e tij është përgjegjësi e gjithë kuvendit, jo vetëm e mazhorancës, jo vetëm e qeverisë. Megjithë këto, fakti që presidenti zgjedhet nga deputetët dhe jo drejt për drejt nga qytetarët e bën zgjedhjen e tij realisht të varur nga pesha politike e subjekteve parlamentare. Lëvizja vetëvendosje ka peshën më të madhe dhe natyrshëm me peshën e madhe vjen edhe përgjegjësia e lartë. Por përgjegjësia nuk mund të ndahet nga pesha. Ato janë të pandashme. Është rëndësishme ta kuptojmë këtë parim me saktësi. Pra, përgjegjësi sipas peshës. Kur një subjekt e ka peshën e plot për të kryer një detyrë kushtetuese, atëherë me të drejtë i kërkohet llogaridhënia e plot nëse ajo detyrë nuk kryhet. E tillë është qeveria e Republikës e votuar nga 66 deputet. Por nëse subjekti nuk ka peshën e plot, atëherë llogaria ndahet me të tjerët proporcionalisht. Shembulli i konstituimit të kuvendit dhe formimit të qeverisë e ilustron këtë parim me qartësi. Atje kishim përgjegjësi të plot, sepse kishim peshën e plot. 66 vota mjaftonin për të konstituuar kuvendin dhe për të formuar qeverinë. Përgjegjësia pra është e ndarë dhe proporcionale. Proporcionale sipas peshës politike. Kështu, pas vetëvendosjes, ajo kalon tek PDK-ja, subjekti i dytë me 22 deputet dhe pastaj tek LDK-ja me 15 deputet. Në termat përqindjes nga zgjedhjet e fundit, lëvizja vetëvendosje i ka
51% të përgjegjësisë për zgjedhjen e presidentit, por nuk e ka 100%. Për zgjedhjen e presidentit, secili subjekt bart peshën e vetë përgjegjësisë, por fakti që ke më pak deputet nuk të bën të përjashtuar nga përgjegjësia. Parimi se përgjegjësia duhet të ndahet sipas peshës dhe se kompromisi demokratik duhet të ndërtohet mbi respektin e rezultatit zgjedhor, do të duhet të rezultonte në praktik në hapa konkret nga secili subjekt, jo vetëm nga ne. Por si është ushtruar kjo përgjegjësi në këta muaj e javë të përpjekjeve për zgjedhjen e presidentit? Së pari, lëvizja e vetëvendosje si subjekti me peshën më të madhe parlamentare ka vepruar në përputhje me atë peshë. Morëm iniciativën e parë, të dytën e të tretën. Çdo takim me krerët e opozitës është iniciuar nga unë si kryetar i lëvizjes vetëvendosje dhe jo nga ata. Unë kam pasur edhe gatishmërinë, edhe interesin, edhe vullnetin, edhe interesimin. Gjithmonë është dashur unë t'i ftoj në takime në mënyrë që të diskutojmë. E në këto takime, përveç se nuk i ftonin ata, nuk pat as propozime konkrete për i tyre. Në mungesë të propozimeve konkrete, ne propozuam kandidatët tonë dhe atë në ditët e orët e fundit të afatit paraprak. Ju e mbani mend shumë mirë, më pak se 30 orë para mesnatës ndërmjet 5 dhe 6 marsit, Glau Konjufca mori në nënshkrimet për të kualifikuar si kandidat për president. Dhe më pak se 3 orë para mesnatës ndërmjet 5 dhe 6 marsit, deputetja doktoresha Fatmire Mulhoxha Kollçaku mori në nënshkrimet për të kualifikuar si kandidate për presidentit Republikës. Deri në momentet e fundit kemi pritur për bashkëpunim e për marrëveshje. Kur kandidatët tonë u refuzuam, ne hoqëm dorë dhe ju e dini që i ofruam opozitës të zgjedhë 3 kandidat konsensual. Nuk kemi dashur asnjëherë me çdo kusht që si lëvizje vetëvendosje të jemi ne ata të cilët do të themi ja dhe presidenti është i vetëvendosjes. Kjo ofertë ka qëndruar për shumë kohë mjaftueshme për të përgjigjur, mirë po ende s'kemi pranuar asnjë propozim, siç e tha edhe shefja e grupit ton parlamentar Arbrije Nagavsi. Kjo është sjellja e një subjekti si lëvizja vetëvendosje në përputhje me përgjegjësinë që i takon, dhe kjo është sjellja e këtyre subjekteve të tjera, të cilët po na shpalosin pa përgjegjësinë e tyre, pa çka se janë pjesëmarrës në këtë kuvend dhe institucionet duhet t'i konstituojmë së bashku. Në anën tjetër, asnjëra nga subjektet opozitare, as PDK-ja me 22 deputet, as LDK-ja me 15 deputet, nuk ka marrë në iniciativë, ndonjë propozim, ndonjë emër. Në këtë sallë jashtësore në për studio televizive, me zë të lartë pretendojnë se vetëvendosje po i kap të gjitha pozitat. Por që kur ju ofrua mundësia konkrete për të bërë pjesë e zgjidhjes, kanë zgjedhur heshtjen. Kjo mospërputhje ndërmjet retorikës publike dhe veprimit konkret sigurisht që nuk i shpëton vëmendjes askujt. Fakti që opozita nuk ka marrë asnjë iniciativë në zgjedhjen e presidentit është dëshmi e qartë e dështimit të marrjes së përgjegjësisë proporcionale. Nëse pranojmë parimin se përgjegjësia shkon sipas peshës, atëherë PDK-ja me 22 deputet dhe LDK-ja me 15 deputet kanë një përgjegjësi reale dhe të matshme në këtë proces. Është e vërtetë që asnjëra prej tyre nuk ka mundësi që të propozojë një kandidat, por së bashku do të kishin numrat për ta propozuar një kandidat. Ne nuk ju thamë bëhuni bashk e propozoni një emër. Ne ju thamë bëhuni bashk për të propozuar 3 emra bashk me neve e ku asnjëri prej tyre nuk jemi ne. Merrni me mend. Ne u japim në nënshkrimet për 3 kandidat. Nuk kishim mundësi për 4, se 4 e 30 bëjnë 120. Kishim mundësi për 3 kandidat, sepse vetëvendosje, komunitetet jo shumicë, përveç listës sërbe natyrisht, PDK dhe LDK së bashku i kalojnë 9 deputet. Dhe ne mund t'i kemi 3 kandidat. Dhe ku ka më mirë se t'i kishim 3 kandidat? Ajo do t'ishte gare vërtet.
Dhe merrni me mend, 3 kandidat ku paraprakisht opozita e defitusin. Njërin prej 3 kandidatëve që të gjithë i ka propozuar ajo. Ne nuk ju tham që si jemi bashkë. Ne ju tham, ju propozimet na mbështetjen. Ku ka më shumë gjenerozitet se kaq. Ne ju japim në nënshkrimet, ju i keni në nënshkrimet veç për një kandidat. PDK-ja 22, edhe LDK-ja 15 bëjnë 37. Këta veç një kandidat mund t'ja bëjnë në nënshkrimet për aplikim. Po ja që këtyre që janë 37, edhe ne 66 bëjmë 103. Nëse ka dikush në i refuzim, prap jemi mbi 90. Vetë vendosja, bashkë me PDK-n edhe me LDK-n, mund t'ja japin në nënshkrimet 3 kandidatëve, ku për asnjërin prej kandidatëve ne nuk kërkojmë që të pyetemi. Ne vetëm japim në nënshkrime dhe në fund japim edhe votën. Nuk mund t'a gjeni askund në Evropë, po kisha thënë edhe në botë, ndonë se bota është shumë e madhe, që ka një subjekt që i ka fitu 51.1%, edhe ju thot partive opozitare, birni ju 3 emra, na ja u mushim aplikacionin, edhe na ja u garantojnë fituesin njënin për tyne. Kanë mujtë me i sjell 3 emra. A din që ka dhe me thonë, 66 në nënshkrime me i posë, për 3 emra që i zgjedhin ata. As një emër nuk e sjellën as njëherë. Dhe më besoni edhe në takime që kam posë, kur as një emër nuk e kam përmend ata. Më duhej unë me përmend emra, sa me e cyt imagjinatën në mënyrë që biseda mu bo konkrete. Të këtyre partive opozitare, unë kam përmend emra në përtakime. Ata s'kam përmend emra. Unë kam përmend emra të atyre partive. Ma shumë se ka që mund bëj. Vitin e kaluar, Lidhja Demokratike e Kosovës e kaloi duke përsëritur një pozicion bllokues. Në publik predikonte që nuk mund të ketë vot pa marrëveshje politike, e të njëjtën kohë refuzonte ofertat për marrëveshje politike. Njëjtë po bën edhe si vjet. Atëherë kishim nevojë për votën për të Lidhjes Demokratike të Kosovës, pasi nuk i kishim numrat për formimin e qeverisë. Ishim 56 nga 61. Njëherë unë e pastaj Glauko Njufca. Të 2,56 në mërim në numër. Këtë vit, LDK-ja sërish po bën blokadën duke kërkuar marrëveshje politike të cilat i ka refuzuar. Unë i kam bërë ofertë konkrete LDK-s për marrëveshje politike për të bashkëqeverisur pa çka që i kemi 66 vota në kuvend. Merrni me mend, mazhoronca që i ka 66 vota në kuvend i ofron një subjekti për cilën realisht në qeverisje nuk ka nevojë që të bëhet pjesë e qeverisë dhe jo çfarëdo oferte. Zëvendës kryeministrin e parë dhe 4 ministri. Pra në mungesë timen, kryetari i LDK-s t'ju udhëheq mbledhjet e qeverisë. Lirisht, Lidhja Demokratike e Kosovës, le t'i pyes kryetarët e partive popullore në familjen e së cilës bën pjesë në Evropë, qysh kryeministri Kurti e kryetari i Lëvizjes Vendosje, njëkohësisht ja ka ofruar zëvendës kryeministrin edhe 4 ministri, edhe ky ka refuzuar çfarë do t'i thonë. Kjo ka qenë një ofertë për bashkëqeverisje, thusë se kena garu në të njëjtën listë, merrni me mend. Sepse gjysmën e asaj çka i kam ofruar LDK-s, në fakt i kanë qeverisje partia Guxo me të cilën kemi garuar bashkë. Merrni me mend, me partin Guxo me të cilën kam garuar bashkë, Lidhjes Demokratike të Kosovës ja kam dhënë 2 fishin e ndonë sa ajo ka garuar kundër nesh. 2 fishin e partnerit e ka pas ofertë Lidhja Demokratike e Kosovës dhe e ka refuzuar. Nëse e vendosim këtë ofertë në kontekstin e përgjegjësisë sipas peshës dhe kompromisit mbi parimin demokratik, LDK-ja ka 15 deputet nga 120 ose 13,24% kuvendit. Kompromisi i bazuar në peshën kuvend do të thotë se LDK-ja, sipas mandatit zgjedhor, ka të drejtë në pozita proporcionale me peshën që ka në kuvend. Oferta e bërë asaj nuk ishte proporcionale, ishte tepër e favorshme, e gjerë dhe e sinqertë. E me gjithë këto, ajo u refuzua. Pastaj propozuam një alternativë të dytë, ndërrimin e pozitave mes kryetarit dhe nënkryetarit kuvendit, ku Lidhja Demokratike e Kosovës do të merrte drejtimin e institucionit të dytë më të rëndësishëm kushtetues në vend. Nëse vendosim këtë ofertë
në kontekstin e dur historik. E njëjta pozitë, pra kryetari I kuvendit, ishte pikërisht ajo për të cilën opozita e mbajti vendin peng gjatë gjithë vitit 2025. Nëse ajo pozitë ishte aq e rëndësishme sa të justifikon të tërë atë kaos institucional vitin e kaluar, si shpjegohet që sot, kur ju ofrohet ajo pozitë, e quajnë pamjaftueshme. 10 muaj na kanë marrë bllokuar për pozitën e kryetarit. Pra që në ka rëndësishme, e tash po ja ofrojmë diçka të rëndësishme, jo tash në qenë ka e parëndësishme. Kjo mos përputhje ndërmjet asaj çfarë kërkohej dhe asaj çfarë refuzohet sot, po ashtu nuk do t'i shpëtoj vëmendjes së askujt që ndjek me ndershmëri zhvillimet politike. Ndërkohë, I kemi bërë ofertë edhe PDK-s, e cila e ka peshën e dytë në kuvend pas vetëvendosjes. Propozimi ishte I drejt për drejt dhe konkret. Një rokad institucionale ku kryetarja Albulena Haxhiu do të bëhej nën kryetare kuvendit, ndërsa qoftë kryetari I PDK-s, Hamza, ose nën kryetarja aktuale e kuvendit Vlora Qitaku, do të merrnin pozitën e kryetarit të kuvendit. Edhe kjo ofertë u refuzua. Nëse vendosim edhe këtë ofertë në perspektivën e mandatit zgjedhor, Glau Kënjufsa, Albulena Haxhiu dhe Hekuran Murati, të tre nga lëvizja vetëvendosje, përveç meje, kanë secili individualisht më shumë vota se kryetari I PDK-s. Ndërkohë, 10 kandidat të vetëvendosjes kanë secili më shumë vota se kryetari I LDK-s. Kompromisi demokratik, të nderuar deputet, vendoset mbi peshën politike, ndërtohet nga pesha politike. Ofertat që I kemi bërë janë më të gjëra se sa pesha në kuvend, sepse asnjëra nga ofertat që kemi bërë nuk përfshin kërkesën për të votuar për në kuvend. Ne ju thamë, e janë votoni ose Glaukun, ose Fatmirën, ose votoni kundër, ose abstenoni. Nuk po kërkojmë mbështetje për ne, po kërkojmë mbështetje për funksionimin demokratik dhe konstituimin e institucionit të presidentit Republikës. Pra, e kuptoni, lëvizja vetëvendosje ka ofruar edhe marrëveshje politike për bashkëqeverisje, edhe alternativisht pozitën e kryetarit kuvendit, vetëm që opozita të marrë pjesë dhe të hedhë votën për president. Nuk kemi kërkuar të votoj për presidentin, por vetëm të votoj. Vetëm obligimin e tyre kushtetues, detyrën e tyre institucionale, për çfarë I ka zgjedhur populli I Kosovës, ta kryejnë. Të gjitha janë refuzuar. Me 25 prill, pra para 2 ditë, ne e ndërmorëm edhe këtë hapin më të gjerë e më të pakrahasueshëm në historinë parlamentare politike, jo vetëm të Republikës Kosovës, hoqëm dorë tërësisht nga kandidatura. Dhe e ftuam LDK-n dhe PDK-n që bashkërisht I propozojnë ata 3 emra. Dhe këta 3 emra të jenë unifikues, konsensual, me merita, vlera, kontribut, profesional, qytetar, kombëtar, dhe të jenë jashtë skenës aktuale politike, jashtë këtyre polemikave që fatkeqësisht për së tepërmi e karakterizojnë ambientin politik në Kosovë. Unë besoj që në Republikën e Kosovës ka shumë profesore, profesor, ka shumë personalitete, figura që do t'i bënin nder Republikës, por edhe do të ishin në lartësinë e përgjegjësisë duke u bërë presidente ose president të Republikës. Dhe ne I kërkuam 3 emra të përveçëm nga PDK dhe LDK. Kanë mundur ta kenë secili nga një emër dhe një emër që s'është asnjërit. Por ne u garantuam nënshkrimet për aplikim dhe gjithashtu votën për zgjedhje në fund. Këta emra do duhet ishin figura unifikuese dhe të cilët janë të dëshmuar në shoqërinë tonë. Me atë rast, por sa të kishim marrë në këta 3 emra, kandidatët aktual, Glau Kënjufsa dhe Fatmire Mulhoxha Kollçaku do të tërhiqeshin.
Zotri Konjufsa, personi I dytë më I votuar në historinë parlamentare të Republikës, ish kryetari I kuvendit dhe person me integritet të lartë dhe me konsenzus të gjerë, me mendje të thellë e dije po ashtu të gjerë, është tërhequr në favor të figurave konsensuale që mund të propozohen nga opozita. Vetë publikisht, Glau Konjufsa tha, veç na sjellni një figurë konsensuale. Dhe mandej e bëri edhe hapin tjetër. Veç na sjellni 3 emra dhe ne po tërhiqemi. Një herë ofroi tërheqjen në rast të figurës konsensuale, e më pastaj ofroi tërheqjen në rast se PDK dhe LDK na sjellin 3 emra si subjekte opozitare për neve si mazhorancë që thjesht edhe t'ua mundsojmë aplikimin, edhe t'ua garantojmë zgjedhjen njërit prej tyre. Nëse kjo ofertë do të pranohej, presidenti I ardhshëm I Republikës në thelb do të ishte zgjedhje e opozitës e mbështetur nga mazhoranca. Sot opozita ka mundur ta ketë presidentin e vet. Ata 3 emra ne e garantojmë zgjedhjen e njërit prej tyre. Por u refuzuam. Opozita ka refuzuar të ketë president konsensual, jashtë skenës politike të drejtashme që e propozon vetë ajo. Kjo ofertë, nëse do të analizohet me sinqeritet dhe pa paragjykime, e kalon çdo standard të kompromisit demokratik të bazuar në peshë politike. Vetëvendosi me 66 vota e me 51.1% mandatit popullor, me fitoren më të lartë historike, po I ofronte opozitës PDK dhe LDK me gjithsej 37 deputet, zgjedhjen e presidentit që ata e propozojnë. Pra shumica po jep pakicës, jo vetëm të drejtën e propozimit presidentit, por edhe ekskluzivitetin e propozimit edhe votat për të. Me gjithë këto, deri sot asnjë propozim konkret nuk në ka ardhur. Mbrëm kemi ripërsëritur ftesën dhe sërish asnjë përgjigje pozitive. Krerët e PDK-s dhe LDK-s bëjnë deklarata në media, në rrjetet sociale, madje edhe me propozime partijake, por asgjë zyrtare, asgjë konkrete, asnjë emër konsensual nuk erdhi as privatisht e as publikisht. Kjo situatë me këto pozicione kaq të paarsyeshme e kërkon një shpjegim. Nëse arsyeja e refuzimeve do të ishte se ofertat tona ishin të pamjaftueshme, sigurisht do të kishte kërkesa. Nëse oferta jo nuk është e mjaftueshme, do të kishte kërkesa. Nuk pat as kërkesa. Pra janë takuar me mua që të mos merren vesh. Sepse kur takohesh dhe dëgjon ofertën, nëse je I pakënaqur, e shton kërkesën. Nuk ka ndodhur kjo. Nëse arsyeja do të ishte që kandidatët e propozuar nuk ishin të pranueshëm, kanë mundur të më thonë, Glau Konjufsa dhe Fatmire Mulhoxha Kolçaku nuk vinë konsiderim për neve, do të kishin sjellur ata emra. Nuk kemi pasur asnjë emër. Asnjë emër zyrtarisht nuk na ka sjell as PDK-ja, as LDK-ja, as privatisht, as publikisht. Nëse arsyeja do të ishte mosbesimi ndaj vetëvendosjes si partner, atëherë oferta e fundit që bëm, ku presidenti do të zgjidhej nga opozita, do ta kishte eliminuar çdo dyshim këtë drejtim. Para mendoni po të na vinin ata në sprov neve me 3 emra. S'po dua t'ju testoj tash çfarë emrash ka mund ndërmend. Kanë mundur t'i sjellin 3 emra dhe të na testoj. Por nuk kanë qenë të interesuar, sepse s'kanë qenë asnjëherë me interesim për hapa përpara. Nuk ka pas as emra, as kundër oferta dhe as nuk po shfrytëzohet kjo oferta jonë e fundit. Kjo mungesë trefisht lë vetëm një shpjegim të mundshëm që problemi nuk janë ofertat dhe kandidatët. Problemi është që nuk ka respekt ndaj verdiktit të popullit. Nuk po respektohet rezultati I zgjedhjeve. Njëjtë si vitin e kaluar, qëllimi është që të dëmtohet vetëvendosja si fituese, ashtu që të ketë sa më pak mandate dhe sa më shumë të duket që Kosova nuk është një vend stabil në kuptimin institucional. Them të drejtën, pas rezultatit të 28 dhjetorit, unë kam menduar që është hequr dorë nga ky qëllim.
dhe se subjektet opozitare do të sillen mbi bazën e peshës së tyre elektorale, ndërkohë që do të përpiqen që maksimalisht të reformojnë veten për zgjedhjet e ardhshme. Të nderuar deputet, të dashur qytetar, ka gjithashtu një paradoks tjetër në qëndrimin opozitar që e meriton vëmendjen tuaj. Opozita ka bërë argument publik dhe të vazhdueshëm se nuk dëshiron që vetëvendosja t'i mbajë njëkohësisht 3 pozitat kryesore shtetërore: kryeministrin, kryetarin e kuvendit, presidentin e Republikës. Mandatin që shkoi 2021-2025, koalicioni parazgjedhor nga lëvizja vetëvendosje dhe guxo i kishte të 3 pozicionet. Pra, ne kishim këto 3 pozita. Ky konstatim nuk është asgjë e re. Ndërkohë që në historinë parlamentare të Republikës Kosovës, pozita e presidentit është ushtruar me përjashtim të një rasti çdo herë nga një figurë partijake. Kryesisht nga LDK, por edhe nga PDK, e ku njëkohësisht kanë pasur 2 pozita tjera si koalicion qeverisës, kryeministrin dhe kryeparlamentarin. Por pasi e kanë kthyer në argumentin e tyre kryesor për të bojkotuar zgjedhjen e presidentit, ne ju ofruam ofertë dyfisht që të mos i kemi të 3 pozitat. Oferta parë për PDK-n dhe LDK-n është që ato të marrin pozitën e kryetarit të parlamentit. Është refuzuar. Oferta e dytë është që ato të propozojnë kandidatin konsensual për president. Edhe kjo është refuzuar. Pra me 66 deputet, lëvizja vetëvendosje në praktik ka hequr dorë nga njëra prej 3 pozitave të kryetarit të kuvendit apo të presidentit në favor të kompromisit për zgjedhjen e presidentit. Por është e rëndësishme të kuptojmë se çfarë ndodh nëse nuk e zgjedhin presidentin dhe vendi shkon në zgjedhje. Kryetari aktuali e kuvendit, sipas kushtetutës, do ta ushtrojë detyrën e presidentes deri në zgjedhjet e reja, derisa zgjedhet presidenti i ri. Pra vetëvendosja do t'i mbajë 3 pozitat edhe gjatë periudhës zgjedhore. Nëse ka pengesa të ndryshme procedurale apo të tjera, deri me datën 4 tetor, Albulena Haxhiu është presidente. Nëse kemi zgjedhje dhe pas atyre zgjedhjeve e zgjedhim kryetarin e ri të kuvendit ose kryetarin e re të kuvendit, ai person bëhet sërish ushtrues detyre i presidentit. Pra lëvizja vetëvendosje do të vazhdoj të mbajë 3 pozitat përgjatë një cikli maraton të zgjedhjeve në vend që të mbajë 2, siç është oferta tash dhe nëse propozohen kandidat konsensual. Ne po dëshirojmë ta zvoglojmë pushtetin ton, ata s'penalojnë. Paradoks në parlamentarizmin e Republikës Kosovës, sikur ky nuk kemi parë. Ne po themi, merreni kryetarin e kuvendit, po thojnë jo. Propozon e presidentin, na ja u mbushim në nënshkrimet që ju vynë edhe në fund ja u votojmë, po thojnë jo. Po ju s'vën mi pas 3 pozitat, a në ndërkohë na i kena 3 pozitat. Cili është kuptimi i kësaj? Na i kemi 3 pozitat. Na po themi merrni ja kryetarin e kuvendit, ja presidentin. Po thojnë jo. Po s'bën ti mi pas 3 pozitat, a ne po thojmë s'pe i marrim. Pas zgjedhjeve të reja, ushtrues detyre i presidentit sërish do të jetë kryetari i kuvendit, e kryetari i ri i kuvendit do të takojë sërish grupit parlamentar më të madh të deputetëve pra vetëvendosjes. Asgjë s'ndryshon. Prap do të kemi 3 pozitat. Aman në ndihmoni që të mos i kemi 3 pozitat. Ne po kërkojmë mbështetjen, ndihmën e opozitës. Boll na dolin 2 pozita neve. Nuk i dojmë 3. Të dashur deputet të opozitës. E ani në ndihmoni që të mos i kemi 3 pozita. Se na që tash i kemi 3 pozita. Cila është baza për pajtim që opozita e ka në mendje për zgjedhjen e presidentit kur dihet që së rezultati do të jetë i parafort? Pse duhet zgjedhje të reja për rezultat të njëjtë për mos ndryshim situate? Është me vend të kujtojmë edhe diçka tjetër. Për herë të parë në historinë e Kosovës, qeveria në mandatin tonë paraprak apo Kurti 2 si thuhet në mënyrë të popularizuar e përfundoi mandatin e plot 4 vjeçar. Ju e dini që në ditën kur unë i kam mbushur 3 vjet qeverisje dhe kemi hyrë në vitin e fundit të qeverisjes, me njëherë kam filluar komunikimin edhe me opozitën,
që të caktojmë datën e zgjedhjeve. Unë nuk kam qenë interesuar që të qeverisja as 4 vjetë. Dhe a dini çfarë? Jo që u bën 4, po u bën 5. Pas 22 marsit të vitit 2024, shumë shpejt kam marrë një konferencë për media, ku kam thënë që bashkë me PDK edhe me LDK, jam i interesuar ta caktojmë datën e zgjedhjeve të reja, por kot. Nuk ishin të interesuar për zgjedhjet e reja, ndonse opozita do të kishte interes të shkurtonte mandatin e qeverisjes. Mandati shkoi deri në fund dhe jo vetëm kaq, u vazhdua edhe një vit si qeverisje në detyrë. PDK-ja dhe LDK-ja, partitë që sot flasin për stabilitet institucional, nuk kanë arritur asnjëherë të përfundojnë një mandat të plot qeverisjes. Ndërkohë që ne bëmë edhe më shumë se kaq. Zgjedhjet janë, të dashur qytetar e të nderuar deputet, 1 herë në 4 vjet e jo 2 herë në vit. Ciklet zgjedhore të Republikës normale, të një demokracie institucionale, janë 1 herë në 4 vjet e jo 2 herë në vit. Por opozita nuk është e kënaqur me rezultatin e zgjedhjeve, prandaj edhe nuk po e respekton këtë rezultat. Të kërkosh zgjedhje të reja, sepse nuk je i kënaqur me rezultatin që e ke marrë para 3 muajve, është sulmi më i rëndë ndaj stabilitetit të institucioneve. Lëvizja vetëvendosje ka ofruar marrëveshje politike, ka ofruar kompromis, ka ofruar edhe kryetarin e parlamentit, edhe presidentin që vendit mos shkoj në zgjedhje të panevojshme. Lëvizja vetëvendosje nuk mund të heqë dorë nga mandati për të qeverisur të cilin ja kanë dhënë qytetarët e Republikës. Ne kemi hequr dorë nga presidenti duke ja ofruar mundësinë opozitës që të zgjedhë 3 emra konsenzual dhe më shumë se kaq nuk mund bëjmë. Do të vazhdojmë të qeverisim mbare mirë për interesin e përgjithshëm publik dhe unë ju falenderoj shumë për vëmendjen dhe mbështetjen.